Gjithë ditë më shumë gazetat më prestigjioze të Shteteve të Bashkuara të Amerikës po rëndojnë gjuhën për lidhjen mes kryeministit Rama dhe agjentit të akuzuar të FBI-s Charles Mcgonigal. Gazeta Insajder shkruan se ishë zyrtari I FBI-s ka tentuar të ndihmoi kryeministin Rama për të organizuar takime me kompani amerikane me të cilat kishte interesa për bashkëpunim. Ai ka përdorur llogarinë e tij zyrtare të emailit të Byros Federale të Hetimit për të organizuar një takim mes kryeministit shqiptar Edi Rama dhe një firme amerikane të cilën kryeministri po mendonte ta punsonte për një nismë kundër korrupsionit. Sipas mediave amerikane, Charles Mcgonigal ka marrë para për të quar përpara interesat e kryeministit shqiptar dhe ishte I zhytur deri në fyt në marrëveshje sekrete me të. Charles Mcgonigal u arrestua më 23 janar 2023, pasi akuzohet se teksa ishte ende në detyrë si agent special I ngarkuar me përpjekjet e kundër zbulimit të FBI-s, mori një shumë prej 225.000 dollarësh nga ish agenti I shikut Agroneza, I cili kishte interesa biznesin e Europë. Gjithashtu ai akuzohet se kishte punuar për manjatin rus Deripaska, ndaj të cilit SBA kishte vendosur sanksione.